qendra e Prishtinës sot ishte stolisur me më shumë flamuj se kur që nga shpallja pavarësisë së saj në shkurt të vitit 2008. Dita e pavarësisë së Shqipërisë vazhdon të kremtohet si feste flamurit në Kosovë. Lëvizja vetëvendosje dhe një grup organizatash tjera nga të gjitha viset e banuara me shqiptar kanë organizuar sot kremtimin e kësaj dite me motën jemi një. Kjo ditë, tha njëri nga drejtuesit e lëvizjes vetëvendosje Visar Ymeri, është udhërefyese edhe për të ardhmen e shqiptarve. Kur u shpall pavarësia e Shqipërisë, ajo u shpall nga delegatët të gjitha trevave të shqiptarëve. Shqipëria e pavarur u shpall për të gjitha këto treva dhe u shpall në të gjitha këto treva. Mosbërja e Shqipërisë atëherë ishte pasojë e raportit të forcave, por jo e mungesës së vullnetit apo e dallimeve të paqenë mes nesh që sot po tentojnë të na ndërtojnë. Shqipëria atëherë nuk u bë, po nga ajo nuk u hëç dorë. Shqiptarët e mbetur jashtë e mbanin Shqiponjën dy krenare për flamur të vetën. Ati nuk i thoshim flamuri i Shqipërisë, po flamuri ynë. Me këtë tregonim dy gjëra. Tregonim që ishim dhe atë që përpiqem ta bënim. Në qendër të Prishtinës është hapur një panajër i prodhimeve shqiptare ku janë vendosur prodhime artizanale, por edhe ushqimore. Ekspozitë fotografish nga ngjarje të rëndësishme historike dhe shfaqje kulturore artistike shënuan manifestimet e sotme me rastin e 28 nëntorit, të cilën shqiptarët e Kosovës e kremtojnë edhe si ditën e daljes së parë publike të ish ushtrisë çlirimtare të Kosovës në vitin 1997 dhe ditëlindjen e komandantit legjendar të saj Adem Jashari. Udhëheqësit e Kosovës i përgëzuan qytetarët me rastin e kësaj kremteje duke nënvizuar sa jo po shënohet për herë të dytë në shtetin e pavarur të Kosovës. 28 nëntori nuk është përfshirë në festat qytetërore të Kosovës dhe nuk ka pasur asnjë manifestim të organizuar nga autoritetet me këtë rast. Një debat i ashpër ishte zhvilluar pak pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës kur po diskutohej për festat qytetërore. Në fund 28 nëntori u radhit në mesin e festave memoriale dhe u karakterizua si feste shqiptarve. Për Zërin Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë.